Falënderimi dhe mirënjohja i takon vetëm Zotit të Madh, i cili është meritor të falënderohet. Falënderim që i takon dhe i përshtatet Zotit të Madh, pasi që na krijoi në formën më të mirë, na begatoi me shumë dhunti dhe gjitha të mirat i vulosi me begatin më të madh, ajo është udhëzimi i drejtë. Udhëzimi cili drejton mendjet tona, është ilaç dhe melhem për zemrat dhe shpirtat tonë. Është udhëzim i vetëm që mund të konsiderohet sistem jete që rregullon jetën tonë në formën më të mirë dhe na mundson që frymën e fundit Allahu të faqe bartë ja dorëzojmë. Lavdi dhe selam e qofshin për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, për familjen e tij të pastër, për shokët e tij besnik dhe për gjithë ata që ndjekin me plot burrni dhe krenari udhëzimet profetike të pejgamberit alaihi salam deri në ditën e fundit. Vëzër të ndëruar, ne jemi ata që e kemi besu Zotin e Madh dhe këtë besim e manifestojmë duke adhuru Zotin dhe me këtë adhurim në mburemi dhe krenohemi në këtë botë para se të kapresmi krenari në ditën e logaris. Ne e besojmë Zotin e Madh ashtu qysh na ka urdhëru dhe e besojmë qëndrimin para madhnisë Zotit të Madh ditën e logaris. Andaj vëzër të ndëruar, nuk duhet të harojmë që të besojmë dhe t'ja bashkangjesmi këti besimi edhe besimin se Zoti i Madh na obligoi duke na dërgu pejgamber të Zotit, duke na dërgu libra të Zotit, duke na i dërgu Islamin, fe madhështore, për t'i realizu tre qëllime kryesore në jetën tonë si besimtar dhe si musliman. E para është se Zoti i Madh dërgoj pejgamber të Zotit, Zoti i Madh e dërgoj Islamin, Zoti i Madh dërgoj libra të shenjtë për ta përmirësuar njeriun në raport me vetveten. Kjo është e parë. E dyta, për ta përmirësuar njeriun në raport me Rabbul Aleminin që është krijuesi i njeriu dhe i gjithë shkafit në jetën e kësaj dhunjoje. Dhe për ta përmirësuar njeriun në raport me njeriun, qoftë ai besimtar dhe qoftë ai jo besimtar. Andaj vëzër të ndëruar, nëse na mundomi ta përkufizojmë këtë fej madhështore, këtë fej të pasër sistem jete, nëse e përkufizojmë vetëm me namaz falje, me sadaka dhe agjerim, dhe disa ritualet që i bojmë brenda ditës edhe natës, kjo është padrejtësia më e madhe që një besimtar mund t'ja bën fejës e ti të pasër islamin. Andaj, gjitha adhurimet që na i bajmë, qëllimi është për t'i realizu qëllimet e lartë për mendura. Për t'a bë njeriun të edukuar me vetë vetën e ti. Për t'a bë njeriun të edukuar me Rabbul Aleminin. Për t'a eduku njeriun, kërshin njeriun qoftë ai musliman apo jo musliman. Andaj, tha një dietar i famshëm dhe i mirënjohur, tha e gjithë feja është edukat. E gjithë feja është sjellje dhe kulturë. Andaj, ai i cili ta te i kalon në edukat, në mirësjellje dhe në kulturë, ta di se ai ta ka te i kalu edhe në fejë. Andaj, ti që mburesh me namazin tanë, ti që mburesh me sadakan tanë dhe agjerimin tanë, në ndërkohë është mirë që ti rikthehesh vetës, a jetë duke u zhvillu, paralelisht me edukat apo ke ngecë në edukatën tane në klasën e parë. Nëse ke ngecë në klasën e parë, dije se ti ende nuk e ke kuptuar qëllimin e namazit tanë dhe gjitha adhurimet që i banë brenda ditës edhe natës. U përmend një grua në prezencën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e cila grua kërshi obligimeve që i krinte brenda ditës edhe natës, ishte e dalluar me punë vullnetare. Ajo agjeronte agjerim vullnetar për çdo ditë. Ajo falte namaz për çdo ditë, madje edhe ipte sadaka për çdo ditë. Mirë po i than pejgamberit alayhi salam, është keqbërse ndaj komshiut të vet dhe është e paedukuar me njerëz. Këndo që e takon, është e paedukuar në fjalët e saj, është e paedukuar në veprimet e saj.
Tha pejgamberi alayhiselam, tha pikrisht kjo grua e meriton zjarrin e xhehenemit. Nuk i dha përparësi për shkak të namazit të saj. Nuk i dha përparësi dhe privilegj për shkak të agjërimit të saj. Nuk i dha privilegj për shkak të disa punëve vullnetare që i bën brenda ditës edhe natës, për arsye se pejgamberi alayhiselam erdhi për të na treguar se qëllimi i adhurimit ton është për të na bërë të edukuar, sepse edukata na jep fytyrën e vërtet si qenje njerëzore dhe si qenje që jemi muslimanë dhe që kemi dhonë besë Rabbul Aleminit. Në ndërkohë u përmend një grua e cila nuk krinte më shumë se obligimet që i kam brenda ditës edhe natës, mirë po i thanë pejgamberit alayhiselam, është një grua me edukat, është një grua me mirësjellje, është një grua që nxerë ari nga fjalë dhe gjoja, goja e saj, është një grua që shkëlqen me edukatën dhe sjelljen e saj. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, për shkak të edukatës dhe nuk e bani pengesë për shkak të mosbërjes së disa punëve vullnetare, tha ajo e meriton xhennetin. Vëzë të nderuar, këto fjalë profetike pejgamberit alaihi wasallam, këto mesajet profetike të pejgamberit alayhiselam, janë që neve të na vetëdijsojnë, neve të na udhëzojnë dhe të na drejtojnë me namazin që na e bajna dhe me adhurimet që i bajna brenda ditës edhe natës, për ta kuptuar qëllimin esencial pse ne jemi musliman. E them këtë vëzër të ndëruar, pasi që jemi tash në kohën parazgjedhore, të ruajmë gjaktoftësi, të ruajmë miqësi, të mos armicohem, të kemi kujdes se çka flasim, të kemi kujdes se çka bëjmë dhe çka veprojmë, se kjo periudhë kalon, por jeta përsëri vazhdon. Vëllezër të nderuar, mos të harojmë se neve, pa ngjyra partijake, pa ngjyra politike, neve na bashkon besimin Allah. Pa ngjyra partijake, neve na bashkon besimin në pejgamberin alayhiselam. Neve na bashkon dita e llogarisë dhe neve na bashkon pritja dhe shpresa e shefatit pejgamberit alayhiselam. Neve na bashkon shpresa e faljes së Rabbul Aleminit në ditën e llogarisë, në atë ditë kur nuk do të bën dobi fama e as partia, e as pasuria, e as familja, por ajo që do të bën nder dhe privilegj është kuptimi i drejtë i islamit dhe sjellja jote në jetën e kësaj dunjaje. Andaj vëzër të nderuar, e gjithë kjo neve që na bashkon, të mos lejojmë që neve të nëndajnë vijat dhe ngjyrat e ndryshme partijake, ta kalojmë njani tjetrin me elasticitet, se jeta vazhdon edhe pas zgjedhjeve dhe jeta vazhdon duke prit prej njani tjetrit, dhe na kështu neve Zoti na ka kriju që të kemi nevoj për njani tjetrin, të mos përkufizohemi, të mos armitsohemi. Ti vla i dashur që me namazin tanë, me agjërimin tanë, me sadakan tane, me sejgjën tane, dhe zë të ndërua, këto fjalë për i thamë për ata që janë të sejgjës, këto fjalë për i thamë për ata që janë të gjamis, këto fjalë për i thamë për ata që janë të kiblës, se është e nivellit të ultë, me ardhë me të njëtën gjami, me ju lirë të njëtit imam, me shpresu prej të njëtit zotë, dhe kur dalmi jashtë të gjamis, e këshirë mi njënit tjetërin shtremt, ose flasim për njëni tjetrin me armici për shkak të intereseve partijake. Partit ju e dini shumë mirë o vëllezër, se nuk janë stabile, ata po ndrojnë her pas here. Andaj na ti mos e ndrojmë raportin ton me njëni tjetrin për shkak të intereseve partijake, por t'jemi ata që e dëshmojmë me besimin ton, pavarësisht a jam i një dhije partijake apo tjetrës, unë ti të kam vla, unë ti të kam mik, unë ti të kam dashamir, dhe ti mu të njëtën gjatë duash me logarit në jetën tane. Ti që me namazin tanë dëndë me kanë dashamir i Zotit, ti që me agjërimin tanë dëndë me kanë mik i Zotit, ndë gjëmirë se qka po të paralemron Rabbul Aleminit.
الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا ويحسبون أنهم يحسنون صنعا. Allahu në surën Kehf ponat paralajmëron, dhe kjo është një alarmim shumë i rëndësishëm që duhet neve të na zgjon nga gafleti, sepse shpeshherë e mashtrojmë vetveten dhe i asgjësojmë disa vepra duke menduar se nuk janë asgjë. Ato te i kalohen dhe përbihen ashtu në mënyrën më të thjeshtë. E Allahun në Kur'an po të vetëdison ti dhe mu dhe po na paralajmëron, ke kujdes se disa do të japin kontribut të madh në jetën e kësaj dunjaje. Disa do të angazhohen me veprat e tyre për ta fituar shpërblimin në ditën e llogarisë, duke menduar se janë duke bërë mirë, e në fakt ata janë duke bërë keq. A ka humbje më të madhe, vëllezër të nderuar, që ti që ke falë namazin 50 vite ose më shumë se 50 vite, ti që ke bon haqë, e ti që ke bon umre, e ti që je mundu me një farë mënyrë me jetu si musliman, ti që je mundu me i bon disa adhurime karshi Rabbul Aleminit, e me dalë karshi Zotit madhë në ditën e llogaris, ku ma nuk do t'jesh në perimetrat e dunjas, as një sekund nuk do t'jesh mundësi për t'bon një vej për t'mirë, e ta shtosh në peshorën e veprave të mira. A dit do të ketë llogari, a dit do të ketë gjeza, a dit do të ketë shpërblim ose dënim. A ka humbje më të madhe se ti me shku të Rabbul Alemini me shpresën më të madhe se do të shpëtosh me namazin tanë, do të shpëtosh me agjërimin tanë, do të shpëtosh me sadakan tane dhe do të shpëtosh me disa vepra që i ke bo në jetën e kësaj dunjaje. E Allahu të thot ti dhe muë, mos dosh Zotit të jemi prej tyre, e të jemi në kategorin për cilën Zotit ka thonë, disa njerëz kanë dhonë kontribut të madh në jetën e kësaj dunjaje, por Zotit i madh në ditën e llogaris do t'ja ban huç. Kjo është humbja më e madhe, kjo është falimentimi më i madh për këtë Zotit neve po na paralemon. Dhe për këtë duhet të jemi të vetëdijshëm se Islami, ashtu sikur se e thash në fillim, ka ardhur për të krijuar një paralele, një paralelizëm, që të kemi të jemi të vetëdijshëm me vetveten, të jemi të edukuar me vetveten, të jemi të edukuar me Rabbul Aleminin dhe të jemi të edukuar me njëri tjetrin, pa dallim mendimeve që i kemi të ndryshme, pa dallim divergjencave që i kemi me njëri tjetrin, pa dallim intereseve që i kemi me njëri tjetrin. Nuk bën një musliman të ndryshon interesi i kësaj dunjaje. Interesi është diçka që duhet të jetë normale në jetën tonë, por mbi gjitha këta, mbi gjithë këtë interes të dunjas, e kemi interesin e ahiretit. Çfarë është ajo që e prish namazin tënë edhe namazin tënë? Çfarë është ajo që do të asgjëson agjërimin tënë dhe agjërimin tënë? Çfarë është ajo që do të asgjëson dhe do të banë huç adhurimin tënë dhe adhurimin tënë, për prej të cilit adhurim ndoshta do të shpresojmë se Allahu do të nëj hapë derën e shpëtimit dhe derën e faljes. Ndëgjoni mirë se çka thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe këtë mos të harojmë sa të jemi gjallë, sepse kështu shejtani ndonjëherë neve na mashtron, na mashtron me namazin tonë, por duke na i humbur mendjen në diçka që është e rëndësishme, për cilën Zoti e ka zbrit gjithë Islamin tonë. Tha pejgamberi alaihi salam, la taqatu ولا تدابروا ولا تباغضوا ولا تحاسدوا وكونوا عباد الله إخوانا. Mos i ndërpritni lidhjet me njëri tjetrin, mos ja ktheni shpinën njëri tjetrit, mos e urreni njëri tjetrin, mos bëni haset me njëri tjetrin, por jeni adhurues të Zotit, jeni rob të Zotit, ikhwana. Duhet me llogarit vëllain tan i cili është në një vit tjetër e që ka divergjenca me tije, duhet me llogarit vëllain se kjo është urdhër i Zotit. Kjo është urdhër i Zotit. Ai i cili po thot eja falë namazin, ai i cili po thot agjëroje muajin e Ramazanit, ai i cili po thot jep sadaka, ai i cili po thot bëje haxhin, ai i cili po thot bëj disa vepra, i njëti po thot kunu ikhwana, t'jeni vëllezër me njëri tjetrin,
Tjeni vëllezër me njëri tjetrin është shumë e rëndësishme, vëllezër të nderuar. Ta llogaritish vëllahun tan vëlla përderisa e keni një kible. Çka tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Tha pejgamberi alaihi salam, ai i cili ia kthen shpinën vëllahut vet, ai i cili e braktis vëllahun e vet për x interese të dunjas, jemi njerëz mund të hidhrohemi, jemi njerëz mund të iritohemi për njëri me njëri tjetrin, mirë po këtë iritimi nuk bën të hedhni edhe më shumë benzin. Këtë iritimi duhet, këtë iritim duhet ta minimizojmë se kemi qëllime më të larta se jetën e kësaj dhunjaje. Tha pejgamberi alayhis salam, ai cili e braktis vllahun e vet më shumë se 3 ditë, edhe vdes e meriton zjarrin e xhehenemit, Allahu na ruaj. E tha pejgamberi alayhis salam, ai cili e braktis vllahun e vet nuk i flet, e armicon për interesat e dhunjas, e braktis vllahun e vet një vit do të llogaritet te Rabbul Alamin sikur ki person e ka derë gjakun e vllahut vet. Dhe zë të ndëruar, për këtë ka zbrit Islami, për këtë na jemi musliman, për këtë na e besojmë Zotin e madh, nëse nuk kemi raporte të mira me njëri tjetrin, çka na bën dobi namaz? Nëse nuk kemi raporte të mira, mirë kuptim me njëri tjetrin, nëse nuk mendojmë se na duhet të jemi në krah me njëri tjetrin, jo të jemi armiqsh me njëri tjetrin, do të përfundojnë interesat e dunjas, o vëllezër të nderuar, do të përfundon një ditë edhe dunjaja, do të përfundon edhe jeta jonë, por në momentin e fundit kur do të hapet ngushëllimi në shtëpinë tënde, do të thojnë njerëzit lumi ai për veprat e mira, ose do të thojnë mjeri ai për veprat e këqija. Andaj lut Zotin e madh, që Allahu neve të na udhëzoj, Allahu neve të na drejtoj, zemrat tona Allahu ti bashkoj, dhe mbi intereset e dunjas na të jetojmë dhe të veprojmë kashi Rabbul Aleminit dhe me njëri tjetrin. E lut Zotin e madh, armiqsi që i kemi me njëri tjetrin, Allahu ti minimizoj dhe ti zhduki në shoqërinë tonë dhe në popullin tonë. E lut Zotin e madh që çdo periudhë të jetës ta kalojmë me faqe barzi, ashtu si donë Zotë i madhë. Allahu të na begatoj me të mirat e kësaj dunjaje, të na jep siguri dhe rahati dhe qëtësi në familje tona dhe në shoqërien tonë. E mbi gjitha Allahu i madhë të mos na privoj nga begatit e përheshme në ditën e llogaris. E kulu kauli hadha, wa astaghfirullahi li wa lakum fastaghfiruh, innehu huwal ghafurur rahim.